Përshëndetje dashur teleshikues, të dritare televizioni, kthehemi me intervistën e ditës me Muar Mal Peçin për t'ju bërë një përmbledhje në faktin ngjarjeve më të fundit. Gjatë ditës sot me fokusi kryesor ka qenë tek procesi të vendimit që do të mirë të GKK-ja për çështjen dhe për arrestimin e Jamabër Maltezin, me sa duket spak tashmë ka dhënë urdhë që të sekuestrohet dhe vila ku qëndronte në Gjirin e Lagzit kryeministri, ish kryeministri i Shqipërisë Zoti Sali Berisha dhe ish lideri i Partisë Demokratike njëkohësisht. Tashmë spak ka hedhur pranga mbi Maltezin, ka ngritur dhe detyrim paraqitje. GKK-ja ka vendosur detyrim paraqitje për Sali Berishën, por mbi gjitha është krijuar një zhurmë e madhe mediatike dhe politike mbi palët që disa janë të ndarë mbi veprimin që ka marrë drejtësia dhe tashmë disa e kanë akuzuar si një drejtësi me regji. Për të folur për të çështje, në fakt kemi në studio gazetarin Aida Topalli. Aida, përshëndetje. Përshëndetje Arman. Faleminderit që pranuat intervistën. Kemi dhe një lidhje Skype ekspertin e sigurisë zotin Fation Softa. Zoti Softa, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që pranuat intervistën. Do doja në fakt ta nisim më një herë me Aidën, duke qenë se është dhe zonjush edhe për të duke qenë se jemi dhe hyra me këmbën e djathtë, sikurse i sugjeroi edhe i vllai një prej të pandehurve të marrë në spak Fatmir Bekteshit, kështu që tash po hyj dhe unë me këmbë të djathtë tek dritarja. Dhe ju si Fatmir Bekteshi, po me sa duket Fatmiri hyri në dyrë të forta, ju në dyrë informacioni. Nuk është lehtë për akuzat që janë ngritur si për të, sidomos për Jamabër Maltezin, por dhe për ish-kryeministrin Sali Berisha që t'ia hedhin paqë kësaj radhe. Aida, do doja të ndaloja pak tek pjesa e sekuestrimit të pasurive, sepse duket tashmë vila ku qëndronte kryeministri, ish-kryeministri i Shqipërisë Zoti Berisha, tashmë sekuestruar dhe policia ka vajtur në Lalës, por pritet që do të ketë dhe sekuestro tjera. Pa, atëherë kemi bët fjalë për 25 pasuri në emër të Jamabër Maltezit dhe të Ardita Maltezit, pra të vajzës së ish-kryeministrit Sali Berisha, të cilat, për të cilat është kërkuar sekuestrimi me vendim të prokurorisë së posaçme të kundërkrimit të organizuar dhe korrupsionit. Aktualisht, krimi ekonomik në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit është në vilën e Jamabër Maltezit në zonën e Gjirit të Lalzit, konkretisht në afërsi të kompleksit Lura. Janë disa pjesëtar të Partisë Demokratike në fakt që kanë vila në këtë zonë, kështu që presim edhe sekuestron e disa 6 llogarive bankare dhe të pjesës tjetër të pasurive të tjera të palueshme që mos gaboj janë diku rreth 15 pasuri të tjera të palueshme në emër të Ardita Maltezit dhe në emër të Jamabër Maltezit. Bëhet fjalë edhe për 3 shoqëri të tjera, përveç faktit që kishte të bënte edhe me shoqërinë ndërtimi, por edhe për 3 shoqëri të tjera të cilat tashmë është vendosur urdhri i sekuestrës për tyra, për to. Pra Arman, shihet qartë që kemi të bëjmë me disa pasuri të vendosura, ashtu sikurse thuhet edhe në dosjen e prokurorisë së posaçme, në këtë dosje hetimore të vendosura në kundërshtim me ligjin dhe të përfituara nga afera përgjatë kohës që kryeministri Berisha ka qenë në pushtet, pra duke i krijuar lehtësira që vajza e tij dhe dhundri i tij të merrnin këto pasuri të palueshme. Është një dosje për cilën ne kemi kohë që e dim, është një dosje e referuar nga aktualisht ministri i Brendshëm Taulant Balla në prokurorinë e posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Është dosja e parë e madhe në fakt që prek opozitën e Shqipërisë, pra që prek ish-kryeministrin Berisha, kështu që nuk mund ta quajmë as pak të instrumentuar, sepse duhet të themi që dhe në anën e majorancës, pra dhe në anën e qeverisë, kemi arritur në arrestime apo në urdhër arreste të lëshuara deri edhe për zëvendës kryeministrin e Shqipërisë, ish zëvendës kryeministrin e Shqipërisë Arben Ahmetaj, kështu që besoj që ishte një dosje që kishte ardhur momenti të implementohej dhe të gjitha ata që kanë bërë shkelje të tilla të shkojnë përpara ligjit. Kështu që sa i takon asaj, unë përvetë edhe si gazetare hedh poshtë pjesën që po i bie opozitës dhe po i bie majorancës. Do rikthehemi përsëri me këtë çështje, do doja të pyesja pak zotin Softa. Zoti Softa, në fakt ju si e komentoni këtë zhvillim? Spaku është në misionin e tij, për cilën është votuar në Parlamentin Shqiptar nga gjithë krahët e politikës, sepse ishte ajo që u pretendua për drejtsinë e re. Sigurisht unë nuk mund të bëj dot koment për rastet në fjalë, sepse këto janë në momentet e hetimit dhe janë në veprime të cilët
Spaku patjetër duhet të jap prova dhe duhet të ketë prova për gjykatën, për të gjitha këto që themi sekuestro preventive apo dyshimet të aferave të ndryshme që lidhen me rastin konkret të dhëndrit, po e quajmë se kështu po identifikohet më shumë, po të qytetarit Jamar Bërmaltezi. Në fakt edhe në dosje më shumë i referohemi si Dhëndri Berisha, sepse edhe në dosje kemi parë, të paktën nuk kam lexuar një pjesë, nuk mund të them që e kam lexuar të gjithën sepse janë 200 faqe dosje. Duket qartë azi Fation dhe Ermal se si ish-kryeministri Sali Berisha, duke patur edhe rolin drejtues të KRT-s në kohën kur është privatizuar klubi Partizani, ka krijuar lehtësira dhe ka ndryshuar edhe ligje dhe ka bërë dhe VKM-ra, të cilat e lehtësojnë dhe i kanë bërë të mundur që Jamar Bërmaltezi të privatizoj klubin, ish klubin Partizani, Jamar Bërmaltezi së bashku me personat të tjerë. Kështu që sigurisht ne i referohemi si ish dhëndri i Sali Berishës, sepse jam krijuar lehtësira pikërisht për këtë person dhe jo për personat të tjerë. Në fakt, këto ngrihen shumë pikë pyetje, por do doja përsëri ta pyesja pak zotin Softa në ana, jo vetëm të një ekspert sigurie, por dhe si në ana e një qytetari. Në fakt, duket sikur tashmë dhe vetë ajo aureol që ishte ngritur e pandushkueshmërisë për zotin Berisha, tashmë që vetë pjesa është goditur opozita. Duket se kjo test tashmë bie poshtë, sepse një farë kohë ishte pjesa që pse po goditej vetëm Majtas. Tashmë që ka filluar Djathas, a sjell kjo një epokë të re në drejtsinë shqiptare, zoti Softa? Ky rast dhe fillimi po e quajmë goditjes, me që ndam drejtsinë që godet nga e Majta apo godet nga Djatha. Unë mendoj se nuk duhet të ndahet nga e Majta dhe Djatha, po duhet të themi që po godet të paligjshmërinë. Jo, them sepse gjyra nuk kanë qenë akuzat politike kanë qenë në këtë drejtim. Jo se unë kam asnjë dëshirë që të ndaj as Majta as Djatha. Them akuzat politike kanë qenë shpeshherë që thoshin shpeshherë godet Majtas, nuk ka goditur Djathas, tashmë që Spaku po vepron në emër drejtësisë. A sill kjo një risi në politikën apo në realitetin shqiptar? Spaku është përballë një prove të madhe të atij rrugëtimi që ka nisur sot dhe në vazhdim për të gjithë ata që na themi goditje të grupeve kriminale, por edhe të korrupsionit të disa niveleve të strukturave shtetërore, të deputetëve po dhe ish funksionarëve të një niveli të lartë. Sigurisht ky moment në të cilën po diskutohet është një, jemi në pritje të provave për të demonstruar që Spak është në ligjshmërinë e tij, pra në funksionet e tij, dhe jo thjesht ajo që akuzohet apo po përdoret sot nga opozita shqiptare që është një goditje politike. Pra po goditet zoti Berisha, nuk është problemi me dhëndrin, por po goditet zoti Berisha me gjitha ato akuza për të cilin ai është shpallur dhe nën grada. Prandaj në vazhdim sigurisht që jemi të vëmendshëm për të gjitha faktet dhe të gjitha provat që Spak do të paraqisë dhe do të shtrojë gjykat për të vërtetuar këtë aksion, po e quajmë, apo këtë lëvizje të strukturës së posaçme. Ajda, ndër tjera unë doja t'ju pyesa edhe për teleshikuesit, po edhe për t'i rikujtuar në fakt. Mbi baza, sepse ju e prekët që dosja ishte diku te 200 faqe. Në fakt, çfarë flitet ose çfarë mund na thoni pak më shumë, duke qenë se ju jeni gazetari, ndiqni nga afër? Sigurisht. Atëherë, sigurisht nëse do të mundet do t'i referohem pak dhe pjesë të shkruar, se bëhet fjalë për shumë data dhe për shumë vendime të dhuna dhe të marra në kuadër të hetimit nga prokuroria e posaçme. Bëhet fjalë fillimisht pra siç e thash për kallëzimin e bërë nga shtetasi Taulian Balla në atë kohë sekretar i përgjithshëm i kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, sot në rolin e ministrit të brendshëm. Po, ka regjistruar një kallëzim për i referohemi kallëzimit numër 287 bërë në vitin 2020, pra kemi rreth 3 vite hetime përsa i përket privatizimit të klubit Partizani. Në akuzën që ka ngritur zoti Balla në atë kohë thotë, rezulton se për një periudhë shumë të shkurtër, nga qershori vitit 2008,
kur është bërë raporti i vlerësimit të ekspertëve të objekteve të klubit të sportit Partizani, deri në dhjetor të vitit 2008, pra bëhet fjalë për diku rreth 6 muaj, ka përfunduar procedura e njohjes, kthimit fizik, vlerësimit financiar të objektit që i nënshtrohet para blerjes dhe dorëzimin nga organi i Ministrisë së Mbrojtjes dhe asaj të ekonomisë në favor të Jamar Bërë Maltezit, dhe më pas kemi edhe dhënjen e lejes pikërisht në kohën kur Lulzim Basha ishte kryetari për drejtues i Bashkisë së Tiranës për 17 kullat që flasim të ndërtuara nga Fatmir Bekteshi, por sigurisht dhe i mbështetur nga Jamar Bërë Maltezi në zonën e mes fush ish parkut autobuzave dhe fushës së aviacionit. Përgjithë gjithë pjesës që kam lexuar në këtë dosje, kam parë një ngjashmëri të madhe me dosjen e inceneratorëve. Se si ishte e krijuar kaq bukur skema ku në krye të autoritetit të agjencisë së kthim kompensimit të pronave ishte vendosur një person me urdhër të kryeministrit Berisha. Kryetari i KRT-s ishte vet Berisha, siç e thash në fillim, që ndryshoi edhe ligjet. Inspektorët ishin familjar, të cilët kishin prona pikërisht në zonën ku është ndërtuar, pra pronarët ish pronar e klubit Partizani, dhe është bërë një mishmash i tillë që çoi më pas dhe në privatizimin lehtësisht. Kemi përfshirjen dhe të ministrave në atë kohë të mbrojtjes dhe të ekonomisë, që s'po hy me emra se bëhet fjalë për një periudhë kur un kam qenë shumë e vogël dhe ndoshta dhe i ngatroj, ndoshta Fationi i mban më mirë se un se kush ka qenë në atë kohë si në mbrojtje dhe si në ekonomi, kështu që për mua ishte një dosje e punuar mjaft mirë Ermal, ishte një dosje që realisht e bazuar në prova dhe në fakte mjaft të mira për mendimin tim. Sigurisht ishin marrë dhe ishin vendosur aty brenda të gjitha ligjet e ndryshuara, ligjet e ndryshuara edhe brenda një periudhe dhe një afati shumë të shkurtër kohore që favorizonin frikshëm këtë privatizim të ish klubit të sportit Partizani. Do të thënë, kjo është një panoramë e gjithçkaje që është ndodhur njësoj si afera inceneratorëve tonë, është një panoramë apo një skem e cila gjithçka ja vendosur. Nëse i referohemi të paktën edhe në referimin e bërë nga ministri i sotëm, ministri i brendshëm Taulian Balla në vitin 2020 në SPAK, këta ish pronar në kohën e Italisë fashiste janë kompensuar dhe ju janë dhënë vlera monetare në franga, në mosgaboj, për këtë tokë e cila presupozoi të bëj pjesë, të bëj aeroport, pra për të ulur siç ka edhe emrin fusha e aviacionit. Kështu që binte poshtë fakti që këta ish pronar tokash mund ta merrnin përsëri në pronësi tokën e tyre, sepse ishin të mshpërblyer një herë. Dhe për të marrë tokën në pronësi duhet që t'i kthenin shtetit shqiptar fillimisht ato para që kishin marrë në vitet 40 në Mosgaboj, dhe më pas mund të vijonin me procedurat. Procedurat janë bërë, ka disa shkelje në të cilat janë bërë procedurat të tilla, të cilat nuk po hyjnë rëndis për shkak dhe për të mos gabuar, se siç e thash, është një dosje që realisht do shumë vëmendje dhe do njohje të mira, por të paktën në atë raportin fillestar vjen re qartë të gjitha shkeljet e bëra. Nëse më lejon, ndoshta edhe duke biseduar me Fationin, do të citoj edhe një shkelje që për mua është flagrante dhe bën dhe atë lidhjen e kryeministrit të asaj kohë Berisha me favorizimin që i ka bërë Jamar Bërë Maltezit. Besoj sa ta gjesh, unë do pyes pak zotin Softa. Zotin Softa, në fakt gjatë ditës djeshme unë lexova në profilin tuaj në rrjetet sociale Facebook një status i cili kishte të bënte me mënyrën e arrestimit të Jamar Bërë Maltezit. Pjesë e SPAK-ut nuk dukej asnjë uniform policie, nuk dukej asnjë shenjë. Si duhet veprojnë në këto raste? Sepse ngrihen pikpyetjet më të mëdha mbi çështjen e institucionale të një prezencë, sepse duket sikur ishin individ që e rëmbenin, por në fakt a duhet kënë një bedgj, a duhet kënë një identifikim, si funksionojnë në vendet e tjera të zhvilluarat botës? Së pari falenderoj për pyetjen, por unë duke qenë një ekspert sigurie, sigurisht këtu do të ndaloja për dy momente, momenti i arrestimit personit dhe momenti i kufizimit të disa të drejtave të deputetit Berisha. Së pari lidhur me arrestimin, është bërë një ambient publik, siç është aeroporti ndërkombëtar në Tereza, dhe në rastet e ndalimeve, sigurisht për arsye që të mos e identifikohen ose për të qenë konspirativ në mënyrën e realizimit të ndalimit një personi, mund të kemi shërbime civile, por në momentin e ndalimit dhe pastaj shoqërimit, patjetër duhet të kemi shfaqje të personave, të cilët do të jenë ose me lek, me mbështrimin punojësi policia, ose duhet të jenë me uniform policie. Po unë kam bërë në status të tim një krahasim, vjen keq që krahasoj dy persona dhe nuk jam në objektivin e krahasimit të dy personave,
po janë në krahasimin e mënyrës arrestimit dhe mënyrës shoqërimit tyre. Rastin e Belerit, po të shikojmë kamerat e marra nga vendi i ndalimit, është prezenca e 4-5 punojësve të oficerave të veshur civil dhe pastaj afrohen me shpejtësi punojës policie me uniform, të cilët bëjnë pastaj prangosjen dhe shoqërimin e tij drejt komisariatit policisë. Në rastin konkret që po flasim për zotin Jamar Maltezi, shikojmë që kemi 5 punonjës të cilët e marrin dhe shoqërojnë. Kemi 2 punonjës që e kapin nga krahët, një që ndron nga brapa për të ruajtur krahët e tyre dhe 2 punonjës që i paraprin të këtij veprimi dhe e çojnë drejt furgonit të policisë. Nuk kemi asnjë punonjës që të ketë një mbishkrim punonjës i policisë ose identifikime. Të paktën nga kamerat, nuk mund të kemi pas begjera ose s'kam pas begjera, po flasim për uniforma apo dialekt, të cilët duhet kenë këto mbishkrime për shkak të ambientit ku bëhet shoqërimi një personi. Sepse pastaj kjo nuk është një gjë pozitive, flasim për të huajt janë atje për njerëz që nuk e kanë idenë se çfarë shërbime janë ata që marrin dhe shoqërojnë me forcë një person të caktuar. Prandaj këtë mendoj se do të ishte prezenca aq më tepër që në afërsi dhe përreth ka plot shërbime të identifikuara të shërbime të policisë. Prandaj në moment mund të ishte një kombinim midis momentit ndalimit dhe të afroheshin punojësit në uniform apo punojësit me elek për të bërë një shoqërim që të ishte i dukshëm për treguar që nuk kemi rrëmbim, po kemi të bëjmë me shërbimet policisë dhe element sigurie që policia patjetër ka drejt të shoqërojë, të ndalojë, të arrestojë dhe të shoqërojë personat drejt postës policisë apo drejt komisariatit të policisë apo drejt drejtorisë përgjithshme të policisë. Kjo ka qenë një vërejtje që është bërë dhe gjatë mitingeve, nëse më lejoni të kujtoj. Kur ka pasur proteste në rastin e Rashës, të cilët kanë qenë oficera policie të veshur me uniforma civile dhe shoqëronin persona. Një nga vretet apo ato sugjerimet apo të rregjave vëmendës që ka qenë në raportin e Këshillit të Evropës, ka qenë edhe rasti që kërkonin jo vetëm proporcionalitetin e reagimin ndaj protestuesve, por dhe rastin e shenjave të identifikueshme që duhet kenë punojësit e policisë për të rritur atë që quhet rritja e përgjegjësisë ndaj personave të cilët mund të abuzojnë apo jo me detyrë. Në anën tjetër, zoti Sova, do doja vetëm për një paralelizëm. Partnerët tanë, për shembull, apo strukturat të tjera në vendet partnere, si funksionojnë? Janë gjithkohës me mjete identifikimi, gjithkohës janë me polici shoqërojnë për mëzdën dhe këte imazh në fakt që dhe ju e thatë me drejtë, sepse duke qenë se është aeroport dhe ka dhe tuaj e duke si një çështje rëmbimi. Ka një protokoll të caktuar se si veprohet në këto raste? Pa tjetër që ka, po duhet kujtojmë që ka disa lloje shërbimesh. Ka shërbime të cilët kryen nga shërbimi informativ, shërbime të cilët kryen nga policia kriminale, shërbime që kryen po e quajmë nga forca të tjera, të cilët ligji mund të i justifikojë dhe mund të i motivojë për të përdorur shërbime civile dhe jo shërbime me uniform. Por në rastet kur kemi arrestime, shoqërime dhe të tjerë, duhet shoqërohet dhe nga forcat të tjera të cilët do të kenë këto. Ne pam duhet kujtojmë shërbimet që patëm në call center, shërbimet e ardhura edhe nga punojës të tjerë, që ishin policia spanjolle, policia gjermane, apo guardi financa, po të shikonin të ishim i lekët të tyre, që e identifikonin dhe ata shërbime që bëshin bashkë me forcët e policisë shqiptare. Për të kuptuar që është guardi financa, që është policia spanjolle, që është policia gjermane, pra dhe në rastë, me sot, kanë hyrë në pushtet flagrancës, në objektet cilët duhet bënin shoqërime apo ndalime, apo kontrole të subjekteve të dyshuara për aktivitete kriminale. Aida, do doja t'ju pyesja pank, fakt dhe do doja t'lidhesha drejt për drejt me ju për çështjen e bisedës që ne lam për gjysmën për atë që ju do duhet të lexonit për qytetarët. Sigurisht. Po marr një pjesë, të paktën që unë kam nënvizuar, ka dhe shumë pjesë tjera që thash dhe për ligjet e ndryshuara. Dhe thot, por pavarësisht parashkrimit të mësipër, pra kishim një citim të bërë nga ana e grupit të hetuesve të SPAK, rezulton se premtimi i bërë në kontratën e sipërcituar, pra bëhet fjalë për kontratat mes familjarëve të ish pronar të ish klubit Partizani, të cilët i kishin besuar Jamar Maltezit që të ishte përvajsues i ligjor i tyra. Duket se është realizuar, pra kishte një premtim. Pasi me vendimin numër 132 datë 8/6/2006 të kryetarit të KRT-s dhe bëhet fjalë pikërisht për ish kryeministrin Sali Berisha,
është vendosur ndër të tjera që të miratohet kërkesa për ndryshim të destinacionit për zonën rruga, sepse kemi patur të bëjmë edhe me ndryshime destinacionesh, kemi edhe me ndryshimin urbanistik nga ana e Bashkisë së Tiranës, për cilat besoj prokuroria e posaçme ka hetime të tjera, por sigurisht është marrë një herë vetëm me pjesën e kulmit të kësaj historie që janë edhe përfituesit kryesor, pikërisht pjesë e politikës. Dhe rruga e planit rregullues nga zonë sportive në zonë banimi. Ky vendim hyn në fuqi pas miratimit nga KRTRSH-ja. Me vendimin numër 4 datë 21/11/2006 të Këshillit të Rregullimit të Territorit, pra të KRTS, të Republikës së Shqipërisë për miratimin e ndryshimit në planin rregullues të qytetit të Tiranës në lidhje me zonën funksionale për disa zona të qytetit, përfshirë dhe zona me sipërfaqe 0.7 hektarë që është pikërisht ish klubi Partizani, thot të ndryshohet nga zonë sportive në zonë banimi. Ky vendim është firmosur nga kryetari i KRTS, zoti Sali Berisha. Duke bërë dhe ndryshime topografike. Dhe ndryshime topografike në gjithë të proces. Në të gjithë të proces, po. Në fakt, Aida, ajo që unë do dojë të pyesja lidhe drejt për drejt, trëmben tani funksionar të tjerë politik në basë saj vendimari që sa pondodhi për shkak sepse policia sot ka shkuar në vilën e zotit Berisha, ose më saktë vilën e dhëndrit vetë zotit Maltezi, por aty që ndronët edhe zotit Berisha në verë, tashmë a është kjo një mesaj dhe për funksionar tjerë, apo dhe për politikan tjerë? Po të japë në një mënyrë tjetër përgjigjen. Me hyrjen e shtatorit, sigurisht të gjitha kabinetet qeveritare, të gjitha ministrit, të gjitha institucionet e tjera, bëjnë ato ndryshimet e bëra her pasere, një drejtore marrin këtu, një tjetër e vona aty dhe një tjetër bëjnë të ndryshimet e brunshme institucionale. Por këtë vit nuk ndodhi. Unë di dhe kam informacionet të sigurta që në disa ministri kyqe ka patur shkuar dhe në momentin kur se cilit i është bërë me dije ose të pak të në është bërë lista se ku do të shkoj se cili person në qëfar drejtorijet caktuar apo ku do të shkoj një specialist apo ku do të shkoj dikush tjetër dhe janë pezulluar të gjitha këto ndryshime. Dhe për një arsye shumë të thjesht, dhe i në momentin, kur SPAK-u të ketë një vendim të qartë për të gjitha ministrit, qoftë ata që janë aktuale, qoftë ata ish, sepse ne sigurisht kemi edhe punonjës të kohës ish kryeministrit Berisha apo të kohës Partisë Demokratike që sot janë në funksionet të ndryshme dhe në kohën e qeverisjes Rama. Kështu që sigurisht që të gjithë janë të trëmbur, ti përsa kohë nuk po bëhen ndryshime, sigurisht që gjithë se cili që ka bërë diçka, i druhet faktit se një dit do të përfundoj në zyrat e SPAK. Ne kemi rastin konkret, kemi një dosje të njësur, më sak një shkelje të njësur që në fillim të qeverisjes Berisha, pra bëhet fjalë që për vitet 2000, dhe jemi sot në vitin 2023, falë drejtësisë së re, që realisht në duhet a përgëzoj, ata u fund para drejtësisë dhe nuk ju a kishtë marë mundja kur kur i kanë bërë shkelje të tila. Asë njerë kishin menduar që Shqipëria do të vazhdoj dhe do tjetë në tjetin stat ku gjyqësori do tjetë indikuar nga politika, por jo sepse ne aspirojmë për shkuar drejt bashkimit evropian dhe drejt bashkimit evropian nuk mund të shkojmë si që kishim gjyqësorin për para, por vetëm duke i ndryshuar se gjyra dhe duke i vonë disa njerës për para drejtsis të cilët me keqardje e them po e kanë shkatruar këtë popull. Kanë shkatruar. Zoti Softa, në fakt do doja t'ju bëja dhe një pyetje para se t'u largoja sepse ju keni dhe agendën tuaj. Do doja t'ju bëja një pyetje Zoti Softa e cila lidhet drejt për drejt me këto goditje, por tani do doja t'ju pyesja si qytetar më shumë se sa lidhet me çështjet e ekspertit, duke qenë se ju jeni ekspert siguri edhe këto janë çështje procedurale. Tashmë që SPAK po godet, a do duhet që qytetarët ta shikojnë drejtsinë shqiptare, duke qenë se ka qenë një nga plagët më të mëdha në këto 30 vite. Një drejtësi e munguar, një drejtësi e copëzuar, a do duhet shqiptarët të kenë më shumë besim të strukturat SPAK, apo duhet jenë përsëri skeptik në lidhe me paleqëshmërinë që kanë shkaktuar politikanët apo funksionarët të ndryshëm në Shqipëri? Të gjithë duam drejtsinë dhe gjithë syti kemi tek drejtësia, sepse ai që ka munguar në këtë vend ka qenë drejtësia. Pavarësisht nga pozicionet, pavarësisht nga parat, pavarësisht nga mbrojtjet politike, qytetarë shqiptarë presin dhe duan drejtësi. Por, pare se të fillojmë të meremi lidhur me këtë veprim që po flasin për këtë akt të dyshuar korruptiv, unë mendoj se duhet të mshojmë fort kur flasin për drejtsin edhe për mënyrën se si SPAK ka vepruar lidhur me kufizimin nërmjet vendimit gjykatës
posaçme, lidhur me disa kufizime që vinë ndaj deputetit Berisha. Në qoftë se do të marrim dy momente, momentin e Sajmir Tahirit dhe momentin e Arben Ahmetit. Kemi pasur një autorizim, pra i është kërkuar një autorizim. Në moment se në qoftë se do të flasim për kushtetutën dhe për të drejtat që jep kushtetuta të zgjedhurve vendor apo të zgjedhurve në parlament, ato kanë disa të drejta dhe kufizimi i këtyre të drejtave duhet vi vetëm autorizim nga parlamenti shqiptar. Prandaj mendoj që një nga ato që po themi pretendimet e opozitës të vetë zotit Berisha, sot ka qenë dhe Gard Bardhi që ka pasur një pretendim të tillë që kërkojnë që pse është vepruar në kundërshtim me shkeljen e kushtetutës për mos marrja autorizim nga parlamenti shqiptar për kufizimin qoftë të livizjes, qoftë të pasaportës, apo të drejtat e tjera që fillojnë qoftë dhe me sekuestrimin, apo me veprimet të tjera të cilët kanë bënë me kontrolin qoftë dhe të banesave të personave të cilët të gëzojnë dhe kanë këtë imunitet. Prandaj presim këtë ankimim dhe presim pa tjetër dhe një reagim, çfarë do kemi në ditët në vazhdim lidhur me këtë pretendim të thënë përsa i përket të drejtave që ka një zgjedhur nga kujtojmë që nuk ju bënte dot as kontrolli banesës, nuk patëm kufizime për sa i përket qoftë Arben Ahmetit me lëvizjen derisa ai iku nga territori shqiptar. Pra nuk i patëm këto po themi kufizime të pasaportës, shërbimit, pasaportës diplomatike, lëvizjen e lirë të tij pa pasur një autorizim nga parlamenti shqiptar. Prandaj jemi në të njëjtat kushte apo jo, këtë do presim nga ankimimi dhe kërkesa që do t'i bëhet të gjykatës lidhur me këtë shkelje apo jo të pretenduar nga deputetin fjallë. Zotit Softa, ju falenderoj shumë për të lidhje në Skype. Falenderoj ju. Në fakt, Ermaldo, doja të ndaloja në një lajm detajshuar të fundit. Po, mund ta lexosh. Teksa lexoja dosjen, sigurisht flitej për general Vladimir Qiriazin, i cili vazhdimisht ka qenë ndër të vetmit persona që ka kundërshtuar privatizimin e ish klubit Partizani, dhe në fakt dhe në deklaratën që ka dhënë sot ka treguar se si në atë kohë u shkarkua nga detyra që kishte për të emëruar në një tjetër pozicion po në Ministrinë e Mbrojtjes, sigurisht, sepse gradat nuk mund t'ja hiqnin për te faktit që mund t'a shkarkonin nga pozicioni ku ishte, dhe është një vendim i cili i bërë nga, pikërisht nga Xhemal Gjunkshi, që aktualisht nuk e di nëse vazhdon të jetë apo jo deputeti i Partisë Demokratike, një ish deputeti i Partisë Demokratike, dhe nga Ministri i asaj kohë i Mbrojtjes, Arben Imami. Kështu që edhe ata njerëz të cilët u përpoqën ta kundërshtonin një privatizim të till apo një shkelje të till apo edhe një afer të till mund ta quajmë sepse bëhet fjalë për goxha për gjithë ato hektar tokë. Kështu që një person që tentoi ta kundërshtonte u shkarkua nga detyra. Nuk u shkarkua nga detyra dhe një person që tentoi ta ndalonte këtë pikërisht dhe bëhet fjalë për generalin Vladimir Qiriazi. Në fakt gjatë ditës sotme doli lajmi që dhe përfaqësues të ambasadës amerikane do të ishin në procesin gjyqësor. Ne kemi parë njëtin shembull që kanë ndjekur me Sajmir Tahirin. Po. Kur e kanë ndjekur dy përfaqësues të ambasadës amerikane. Çfarë mesazhi jep kjo për drejtësinë? Por dhe për faktorin politik. Atëherë, duhet themi që Shtetet Bashkuarat Amerikës, ambasada amerikane ka qenë një nga pompuesit kryesor dhe mbështetësit kryesor të drejtësisë së re, për të mos thënë kanë qenë ata në vëzhgim dhe shtysa më e madhe në krijimin e saj dhe mbështetja më e madhe. Bëhet fjalë për një person, të paktën marrim rastin e ish kryeministit Sali Berisha, tashmë të shpallur në ngrata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe sigurisht bëhet fjalë, ata në një farë mënyrë e konsiderojnë edhe si një arritje të tyre, no? Sepse ishte vetë Zoti Berisha, ai i cili doli dhe i kundërshtoi hapur, dhe sigurisht sot ata janë duke ndjekur një proces gjyqësor që për herë të parë prek një nga familjarët më të afërt të ish kryeministrit Berisha, por dhe atë vetë me një mas më të butë dhe më të ullët, por që sigurisht unë mendoj që për gjatë hetimeve të mëtejshme do të kemi edhe një kërkes për në parlament për ta, ndoshta dhe për ta ndryshuar masën e sigurisë ndaj ish kryeministrit Berisha. Dhe në fakt, Aida, të doja të ndaloja pak, sa vite burg rrezikon për këto për shkelje
Jamarbër Maltezi. Sigurisht, atëherë Jamarbër Maltezi, sikurse e kemi parë, është akuzohet për dy vepra penale, për pastrim të produkteve të veprës penale dhe për korrupsion, korrupsion të zyrtarëve shtetëror. Kemi dy vepra që në fakt ka një marrë shtëlar dënueshmëria. Për të parën rrezikon pra për pastrimin e produkteve të veprës penale rrezikon nga 4 deri në 12 vjet burg dhe për të dytën pra për korrupsionin nga 7 deri në më fal për korrupsionin nga 4 deri në 12 ndërsa për pastrimin nga 7 deri në 15 vite burg. Bëjnë diku tek 27 vite burg total, por sigurisht me për llogaritjen që do t'i bëj gjykata, ai merr veprën më të rëndë që ka. Që është pikërisht pastrimi i produkteve të veprës penale, sepse kemi të bëjmë me pastrim parash, dhe rrezikon deri në 15 vite burg në momentin që gjykata i merr si të mirëqenura të gjitha provat e dërguara nga prokuroria e posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit që janë jo pak. Në anën tjetër, shikojmë që gjatë ditës sotme Zoti Berisha nuk ka qenë prezent në GKO, por avokati vet ka thënë që ne nuk na është bërë një lajmërim përsa ko është kënë gërç, midis njoftimeve të gjukatës, Zoti Berisha nuk ka pse të paraqitet. Një gabim procedural, një shmangje, si e shikoni? Atëherë, në momentin që nuk kemi të bëjmë me një vepër shumë të rëndë penale, që kemi të bëjmë me arrest më burg dhe duhej që nga parlamentin shqiptar të merrej një leje posaçme, sikurse u procedua dhe në rastin e Arben Ahmetajt, pra që kemi të bëjmë me imunitetin e deputetit, që jep roli i deputetit në parlamentin e Republikës së Shqipërisë, detyrimi i paraqitjes nuk është një mas sigurie, është një mas parandaluese, kështu që absolutisht përsa kohë ti del në një dosje, mundet dhe të mos të lajmërojnë, por thjesht në momentin që u bë publik, sikurse u bë publik edhe Jamarbër Maltezi, por unë dyshoj shumë që avokati i Zotit Berisha dhe Zoti Berisha të mos jenë lajmëruar që ndaj tyre që kanë emrin e tyre në një dosje që po hetohet nga prokuroria e posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Dhe si çdo qytetar tjetër i Republikës së Shqipërisë, përsa kohë nuk ka një mas sigurie, sigurisht që gjykata e posaçme, prokuroria e posaçme ndjes mund të hetoj dhe mund të kërkoj dhe një mas për të, por që është një mas që nuk është vendimi i formës së prerë, vendimi i formës së prerë bëhet në seancën e sotme, kështu që është gjykata ajo që lajmëron dhe jo prokuroria ajo që lajmëron. Në fakt, do doja përsëri të ndaloja pak sepse janë ngritur shumë pikë pyetja Ida. Me mënyrën se si është proceduar me mblokimin e pasaportës të Zotit Berisha dhe pikë pyetja që pse nuk u bë e njëjta gjë Ahmetajt. Ju thatë në fillim të emisionit që privatizimi i kompleksit Partizani është e njëjta skemë si incineratorët. Tashmë shikojmë që mënyra se si është vepruar me Zotin Berisha nuk është e njëjta mënyrë si është vepruar me Zotin Ahmetaj, sepse dhe Zotit Ahmetaj mund t'i bllokonin pasaportën dhe në këtë mënyrë ai nuk do kishte mundur të largohej. Në fakt ndoshta ata nuk e, të paktën për Ahmetaj nuk e prisnin që do të largohej nga Shqipëria, ose unë nuk do doja kurrë të mendoja që ata i kanë krijuar një lehtësi duke mos ia dhënë një ndalim të tillë, por megjithatë, nëse në rastin e Ahmetajt do të ishte e nevojshme që për shkak të veprës penale që ka bërë, të ndalohej dhe dalja jashtë shtetit, atëherë duhet ta kishin bërë dhe me të dhe mos ta aplikonin vetëm tek ish kryeministri Sali Berisha. Por unë mendoj që në ndrysnin e faktit që edhe Zoti Berisha mund t'ju largohet, sepse nga hetimet e mëtejshme mund të dalin gjyrat të reja dhe mund të rizikoj një mas më të ashpër sigurie, atëherë sigurisht duke u djegur kur digjesh njerë nga një gjesti caktuar, i parapri një gjesti tjetër, por që sigurisht absolutisht asnjë prokurori dhe asnjë institucion nuk mund të punoj me dy standarde, te kjo sigurisht që nuk jam dakord. Pra do duhet të kishin punuar me të njëjtin standard. Megjithatë, duhen parë edhe pak veprat penale se si i kanë cilësuar. Kështu që nuk e mbështes shumë këtë fakt. Pra duhet të kishin punuar një lloj me të dyja. Do duhet, jo. Në fakt ju e thatë që mund të thellohet dhe mund të dalin informacione të reja dhe i paraprin. Në fakt, flitet që do të ketë emra të tjerë sepse nëse ne shikojmë gjatë ditës djeshme SPAK kanë nxjerr bisedimet e Genc Rulit me Zotin Berisha, ka qenë transkriptim edhe në dosje. Po, ka qenë transkriptim një bisede mënyrën se si do kompensonin pronarët 20% 80% bono thesari dhe më pas janë dhe figura tjera funksionar të lartë
ish funksionar të lartë Partisë Demokratike dhe njerëz që sot gjenden pranë Zotit Berisha dhe që janë aktualisht deputet, është Ojer Bylybashi, janë një serë emrash. Që është dhe ishte dhe thëritur në prokurorinë e posaçme për të shpjeguar. Duhet të sqarojmë mirë që kur je kryeministër, kur je drejtues i një institucioni, asnjë punë nuk bëhet vetëm. Në rastin e privatizimit të ish klubit Partizani, kemi Ministrinë e Mbrojtjes në lojë, kemi Ministrinë e Ekonomisë në lojë, kemi Forcat e Armatosura në lojë, kemi Agjencinë e Kthimit Kompensimit të Pronave në lojë, kemi Hipotekat në lojë, pra kemi kaq shumë institucione të cilat sigurisht un jam e bindur që prokuroria e posaçme në këto 200 faqe dosje është vetëm esenca, pra kemi të bëjmë vetëm me akuzën e ngritur ndaj Jamar Bërmalltezit, por un jam e bindur që të gjithë emrat e tjerë të përfshirë që mbajnë një peshë në privatizimin e ish-klubit Partizani, sigurisht që do të hetohen sepse nuk është e lehtë as përgjimi që kishte dalë për Genc Rulin, nuk janë të lehta as përgjimet e tjera dhe as akuza që kanë filluar dhe ngrenë në për media të gjithë qoftë ish presidenti i klubit Partizani që doli në deklarat ditën e djeshme për cilën nuk po ndalojmë, apo qoftë edhe fakti, mënyra se si është shkarkuar dhe akuza që ngriti sot Vladimir Qiriazi. Kështu që unë jam e bindur që do të kemi dhe hetime të mëtejshme më të theluara për të shkuar edhe tek persona të tjerë. Edhe nëse nuk jam e bindur, do doja shumë që SPAK ta bonte sepse këtë punë nuk e bëri vetëm Jamar Bërmalltezi me Fatmir Bekteshin dhe me ish kryeministrin Sali Berisha. Ish kryeministri Sali Berisha ishte ai që drejtoi i dhe buri në pozicione kyç dhe i krijoi lehtësira, por përse nuk kundërshtuan dhe këta të tjerë si Vladimir Qiriazi për të mos u futur në një afer të tillë, por e bën, atëherë momentin që ti e bën, automatikisht duhet të mbash përgjegjësi personale, sepse përgjegjësia është personale e gjithë secilit, në çdo vepër që bën. Aida, në anën tjetër, ne kemi diskutuar shpeshherë këtu dhe me ju për aferat të tjera që SPAK po eton. A pritet që të ketë arrestime apo ndalime, apo goditje të forta dhe në radhët e politikës dhe në emra tjerë që kanë pasur pushtet absolut prej 30 vitesh në realitetin shqiptar dhe t'jemi korrekt, Aida, dëmë më shumë se që kanë bërë Shqipërisë. Kanë që ati bëjnë më. Sepse dhe ti dhe unë e kemi psuar mbi kurrizin tonë, sepse shumë prej miqve tanë janë detyruar të largohen si pasoj sigurisht e këti sistemi të kapur. A pritet tashme që të ketë goditje dhe SPAK të vazhdoj akoma me ritme dhe të godasi akoma më fort? E di çfarë më kujtoi kjo pjesa e përfshirjes së Ministrisë së Mbrojtjes në privatizimin e ish-klubit Partizani? Më kujtoj pikërisht një tjetër dosje që ka prokuroria e posaçme në hetim për pronat e ushtrisë të privatizuara në qytetin e Sarandës. Kështu që sigurisht do të kemi edhe politikanë të tjerë apo ish ministra të tjerë të cilët në mbledhjen e fundit kryeministri Rama jo vetëm që i shkarkoi nga postet që ishin, por nuk ju dha asnjë post tjetër duke i lënë vetëm me kostumin e deputetit. Sigurisht që edhe kryeministri Rama, patjetër që është vënë në dieni për një sërë aferash korruptive që kanë bërë ish ministrat e tij apo ish zyrtarët e tij të lartë qeveritar, dhe normalisht nuk mund ti promovonte më. Kështu që patjetër që presi mermal, por ndoshta edhe SPAK po vepron në një mënyrë më të ngadalësuar se nëse do të pronte me aq dosje sa ka, do ta çonte vendin në kolaps. Në anën tjetër do ta çonte vendin kolaps, ju e keni thënë dhe një herë tjetër që SPAK disponon aq shumë materiale dhe ka aq shumë informacione për njerëz që janë përfshirë në një gushti deri tani. Paktën po flas për periudhën e fundit, kam informacione që jo vetëm që nuk kanë bërë pushime punonjësit e SPAK apo agjentët e BKH-s apo oficerët e BKH-s apo të gjithë oficerët e policisë gjyqësore të prokurorisë posaçme, por rrinë edhe me orë të zgjatura në zyrat e SPAK, sepse kanë dosje kaq voluminoze dhe realisht kur hynte i lexon këtë dosje duket që ka një punë shumë të madhe të bërë aty brenda, se të kapësh dhe të kopësisësh disa dokumenta të cilat datojnë që në kohën e Italisë fashiste nuk është e lehtë. Në fakt, Aida, do doja tashmë t'ju veshja nga roli gazetarit apo nga profesioni juaj t'ju bëjë një pyetje si qytetare. Besoni që SPAK tani e ka rritur pjacën dhe mund t'i kthej besimin qytetarve që kanë ku trokasi në qofë se përbalen me padrejtësi, me shkelje ligji, apo t'ju japi një derë ku mund t'ankohen, sepse përgjatë ti sistemi 30 vjeçar, shpesherë emigrimi ka qenë kryengritja e shqiptarve, të cilët nuk kanë gjetur drejtësi as në dyert
e drejtësisë nuk kanë gjetur drejtësi apo meritokraci asë në institucione, asë të vendin e punës. Tash më spak, a ju je besim qytetarëve? Unë do t'ju jap një rast konkret. Para pak kohësh, në kuadër të dosjes Metamorfoza, u arrestua edhe investitori strategjik Plum Gjoka, tashmë i dënuar dhe me vendim gjykate, për porositjen e disa vrasjeve dhe për grup të strukturuar kriminal. Ka qenë një zonjë, emri të cilës nuk dua ta ngatërroj dhe nuk po e përmend, e cila pasi kishte trokitur në dyer të gjitha gjykatave shqiptare, që Plum Gjoka i kishte marrë pronat në mënyrë abuzive, sigurisht, një histori që e dinte i madh dhe i vogël në Velipoj dhe në Mosgaboj e kam thënë edhe në këtë studio, ju drejtua fillimisht drejtësisë Malazeza. Ju drejtua drejtësisë Malazeza pikërisht për rastin e privatizimit të pronave në mënyrë të parregullt nga ana e pronave të saj nga ana e Plum Gjokës ose e vjedhjes së pronave do të thoja se s'kam si ta quaj ndryshe privatizim. Dhe me ardhjen e drejtësisë së re, me ardhjen e SPAK, kjo zonjë u çua dhe bëri këtë kallëzim dhe në prokurorinë e posaçme. Dhe rasti i Plum Gjokës i është bashkuar dosjes Metamorfoza dhe nga këtu ka dalë edhe një sër të tjera, është pikërisht kjo piknisja e dosjes së arrestimit konkretisht të Plum Gjokës që ka quar dhe në mbyllje të saj pastaj dhe kjo ngjarje dhe kjo dëshmi e bërë edhe kjo padije ngritur nga kjo zonjë në prokurinë e posaçme dhe rezultati ku jemi sot për të faktit se Plum Gjoka doli edhe në përgjimet e Skype, por sigurisht bashkimi i këtyre çështjeve është edhe një tregues i qartë që prokuroria e posaçme ose të paktën ku më në fund qytetarët shqiptarë kur nuk gjejnë zgjidhje në asnjë vend tjetër, do të kenë një derë ku të përplasen që është pikërisht prokuroria e posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit që do të hetojë dhe për mendimin tim do t'i çoj deri në fund. Aida, ne ndërkohë që po flasim, Ardi Veliu tashmë ne dim që ka dhënë dorëheqjen, por del dhe emri se kush e ka marrë drejtimin e AMP-s. Në fakt, tashmë drejtimin e AMP-s deri në zgjedhjen e drejtuesit të ri do ta bëjë zëvendës drejtori Dritan Dorda. Ardi Veliu do të vijojë të jap kontributin e tij në një tjetër detyrë shtetërore, ka deklaruar ndër tjera balla, por nuk ka thënë gjë, do doja të lexoja edhe njoftimin për media. Drejtori i përgjithshëm i Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore Ardi Veliu ka paraqitur sot dorëheqje nga detyra tek ministri i Brendshëm. Ministri i Brendshëm Tauland Balla e falenderoi zotin Veliu për punën e bërë deri tani në krye të AMP-s. Rezultatet e arritura në kuadër të procesit të vetpastrimit të strukturave të policisë shtetit, gardës së Republikës dhe shërbimit të mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimi. Agjencia e Mbikëqyrjes Policore nga 1 janari deri më sot ka referuar pranë SPAK dhe prokurive të jurisdikcionit të përgjithshëm 207 raste për 295 subjekte, ndërta 253 oficer policie si dhe 42 shtetas. Të gjithë punonjës të thjeshtë, Ermal, të cilët të doja ta lexoja njërë dhe më pas ta komentosh. Në këtë periudhë janë arrestuar 23 oficerë në flagrancë, me masa sigurie janë 72 raste, ndërta 61 oficer policie dhe 11 shtetas. Në masën Arresburg janë 24 raste, ndërta 18 oficer policie dhe 6 qytetar. Në masën Arres Shpije janë 6 oficer policie dhe 1 qytetar, me masën e pezullimit të ushtrimit detyrës në shërbimin publik janë 34 oficer policie. Gjithashtu janë dhe 24 masa disiplinore, administrative, pasjetimeve disiplinore të AMP-s, nërta 4 oficirë me masë disiplinore për jashtim nga policia, 3 oficirë shtyrje a fatit gradimit për 2 vjetë, për 5 oficirë policie shtyrje a fatit gradimit për 1 vitë, si dhe 9 oficirë shtyrje a fatit gradimit për 9 muaj. AMP-ja i ka dhenë rekomandim Agjensisë Kombëtare të Informacionit Klasifikuar për heqjen e certifikatës së sigurisë për 19 subjekte. Zoti Veliu ishte emëruar në krye të AMP-s në shtator 2022, detyrë që e mbajti deri në ditën e sotme. Drejtimin e agjencisë deri në fund zgjedhjeve do e mbajë drejtuesi i ri Dritan Dorda, zëvendës drejtori i përgjithshëm i AMP-s. Ju bëj me dije thotë se Ardi Veliu do të vijojë të jap kontributin e tij në një detyrë tjetër shtetërore, por nuk e thotë. Është e nevojshme gjithë kjo shtjellim, sepse qytetarët kur e kanë lexuar sqarimin, po, e kanë lexuar dhe edhe për ty, Ermal. Të paktën lajmin për dorëheqjen e Ardi Veliut ka 3 ose 4 ditë që qarkullon në media dhe kur ne e pyetëm zotin Veliu, pikërisht në numrin e tij që disponon,
Dhe na tha një përgjigje që unë nuk kam asnjë arsye për ta dhënë dorëheqjen, duke na bërë të kuptojmë që jo, unë nuk do ta jap dorëheqjen dhe çuditërisht sot na vjen një komunikat nga Tauland Balla që Ardi Veliu ka dhënë dorëheqjen nga drejtuesi i autoritetit të mbikëqyrjes policore. Jo vetëm Ardi Veliu, por edhe një sër drejtuesish të tjerë të autoritetit të mbikëqyrjes policore me bindjen më të plotë them që nuk kanë bërë asgjë. E vetëm ajo gjë që ata kanë bërë është të arrestonin ato policët e rrugores që merrnin ato 10.000 lekëshin me ato rrogat që i kanë për tokë. Unë këtu nuk sigurisht nuk mbështes palishmërinë dhe korrupsionin, por nuk janë ata problemi. Se po të ishin ata do të ishte ndryshe, ato punojnë si të shqiponjave që ju futën, ja futi legët në xhaket vetë ai simuluari nga AMP-ja. AMP-ja ka plot detyra të tjera për të bërë. I vetmi rast që mund të them janë persona të cilët kanë qenë mbështetës të kultivimit të kanabisi, që okay, është një punë mirë, por edhe kjo nuk janë oficerët e thjeshtë apo SPZ-të e zonave ata që e mbështesin kanabisin. Merret siguria nga diku më lart dhe dim të gjithë. AMP-ja nuk ka hetuar kurrë një drejtues policie. AMP-ja nuk ka mundur kurrë të edhe një hetim që nisi për atë ndryshimin që u bë në linjën e internetit tek drejtoria operacionale nuk e çoi deri në fund dhe nuk e di se çfarë po ndodh deri tani me të. Kaq e aftë është AMP-ja. Po ndër të tjera Ermal doja të thoja në studion tënde që me ardhjen në krye të AMP-s, Ardi Veliu, un ka marrë një sër ankesash me të cilën dhe po punoj sigurisht, dyshohet të ketë bërë një emrim të parregullt të drejtuesve të autoritetit të mbikëqyrjes policore në përqarqje. Referuar ligjit, e para njëherë duhet që drejtuesit e AMP-s në përqarqje duhet të zgjidhen përmes një konkurimi. Por ndër të tjera duhet të kenë dhe një eksperiencë të paktën 5 vjeçare në agjencinë e mbikëqyrjes policore. Ndërkohë që nëse do të merrja unë disa emra të autoritetit mbikëqyrjes policore drejtues në përqarqje, më besoj që njërin o e kanë marrë ka qenë drejtor krimesh, një tjetër nuk ka punuar asnjë ditë në AMP, por sigurisht jam duke investiguar dhe duke e parë se në ç'mënyrë Ardi Veliu ka emëruar këto drejtues në krye të AMP-s, sepse në AMP ka specialistë të tjerë shumë herë më të mirë, të cilët mundeshin të vijeshin në krye të AMP-s dhe për shkak të kontributit që kanë dhënë. Në fakt Aida, duket se e gjithë vëmendja është tek ne e pyetëm dhe e prekëm Ardi Veliun, por gjithë vëmendja është te Jamar Bërmalltezi, ku po dalin dhe pami që tashmë ai gjendet pak nervoz pasi kur duke qenë se është një situatë cilën ai nuk e ka hasur ndonjëherë në jetën e vet, por tashmë po dalin dhe copza të dosjes ku shikojmë dhe se çfarë do të rrjedhojë më pas, se si do të rrjedhojë gjithë kjo dosje dhe çfarë dokumentash do dalin mbi të tjera, por dhe se si do të shkojë gjithë ky proces hetimor. Unë do doja t'ju falenderoja shumë për këtë intervista, Ida. Shumë kënaqësi, është një dosje e cila ka plot për të folur, por sigurisht edhe ne duam kohën tonë që ti kuptojmë të tilla dokumenta, sepse bëhet fjalë, në fakt duhet të konsultohesh me plot analist të fushës për të kuptuar qartazi të gjitha shkelit që kanë bërë një pas një, se nuk kanë bërë vetëm një dhe thua që unë e kuptova, po janë dosje pak të vështira për të kuptuar dhe për të nxjerrë ato thelbin që realisht ku lidhet shkelja e gjithë secilit dhe kush mund të jenë personat përgjegjës. Do i bëj dhe spaku sigurisht, por dhe ne duhet të jemi sa më etik në mënyrën se si e transmetojmë, që të mos ngatrojmë duke u vënë përgjegjësi personave që nuk kanë përgjegjësi të tilla. Aida, shumë faleminderit që ishit me mua. Dashur teleshikues, duke ju rikujtuar të bëni subscribe në Dritare Televizion, nga unë Ermal Peçi, miru pafshim.